Temperaturat e larta kanë ndikuar edhe në gjendjen shëndetësore të pushuesve në plazhe, ku nuk përjashtohen ata që po pushojnë në bregdetin e Durrësit. Pacientët që i drejtojnë spitalit rajonal të Durrësit, apo edhe qëndrave shëndetësore verore, janë të shumët. Virozat e stinës, sipas mjekëve, paraqisin shenja të ngjashme me ato të variantit Delta. Ndaj në këto raste, këshillohet kryerja një testi të shpejtë. Shenjat janë të njëjta, janë me rrufë, me testima, me bllokim tundve, me pak dhimbje fyti, me inkoll të lehtë. Janë raste që shenjat klinike janë gati të përafta me virozën e stinës. Çdo i smuq paraqitet me këto shenja dhe me një temperaturë mbi 37, mbi 37.5, neve sugjerojmë të bëj rapid testin. Gjatë fundjavës kanë rezultuar dy raste pozitive me COVID-19 në qendrën shëndetësore të plazhit, njëri prej të cilëve shtetasi huaj. Ndërsa më së shumti, ata që kanë kërkuar trajtim mjekësor, kanë qenë të prekur nga virozat stinore. Kemi pasur një rast, izolohen, merren dhenat sakta, merren të dhenat dhe izolohet në banesën e vet ose në vend qëndrimin ku ndodhet në resort, në hotel, gjithmonë duke bërë hetimin epidemiologjik. Pas testit shpejt bëhet tamponi, që vjen përgjigje mbas 48 orëve dhe pastaj ndiqet hapet një kartel klinike dhe ndiqet çdo ditë me numër kontakti amiku familjes qoftë duke komunikuar edhe në banesë. Në urgjencën e Spitalit Rajonal Durrës kryen deri në 200 vizita në ditë, kryesisht fëmijë të prekur nga virozat stinore, ndërsa në qendrat shëndetësore verore numri varion nga 60 deri në 70 vizita mjekësore ditore.